parat, po për i kthemi prap, thonë që disa xhenor thonë që pse shelihet për shembull e zon veten të pagabushëm kur i pagabushëm është vetëm Zoti. E zon veten për shembull që janë të shejtuar, e zon veten që janë mbi popullin kur ata realisht janë vetë populli. A koksi shelihet për shembull që e zon veten Zot pagabushëm? Çore. Ktu po të lidhem unë. Mhm. Se nuk e mbroj kërkon edhe ju mbetu kërë ku marra manetin se idit për gjokit për nga merit unë e kom sensilin të emë unë jam i lidhën sensilit të rusulloj 37 të për nga merit bes mas mbrezi i 37 jam i lidhën edhe ju mbetu aty vesh drejtën këmë e fal asë për vetë vetën s'kom e mbroj nuk e mbroj kërkoj falje që se jam gabim qarë unë jam hasë shumë që ku janë mbyllë dërvisht Shehe ka thënë unë jam Zoti këtu dhe unë kam jashtë në Xhenet edhe për shto unë jam largu pjasa i teqe ka posë si rosë po, shumë e sakta ka thënë unë kam jashtë në Xhenet dhe rëbert janë që kanë mëmpru të unë jo, ato nuk e pranaj aja ka ndodhë në Prizren të Abidini në teqet ati ato nuk e kam pranu unë dhe jam largu për asaj teqe dhe shumë gabime se s'ka nevoj me folë mes medjave kurse shirk e kanë te kalu disa kret jo ama shirk e një dhe shien dë shumë e praktikojnë po Allah ju dhe Zot besoj që e kanë gabim ata ju besoj po është gabim më falë e adhurimet të tyrbet nuk është edhe bashkuq se pa përjtojnë disa milionera më marrë me njerëz hajtim që dhe në tyrë belejnë e i parë dhe hec dhe se merë ujnë prej vorët o pa blok pa e fry kuranin që në kalanë Allahu gjeleshanë hu ju bofsha kurbanë Allahu pa e knu surët e kuranit qështë do me të shëru të i dekni ose uj i vorët be falimëndërimi, adhurimi të konë post Allahu gjeleshanë e hu na edhe të tyrëve duhet më klasifiku pak qysh, unë një shumë që kënë pi alkohol edhe shkone shtin aty në tyrëve dhe thonë një shku aji ka vdik më alkohol më bark nuk e pranaj asta unë nuk e pranaj unë si shëkujtimi nuk e pranaj këtu ka shirk sa dush këtë dalin mes medjeve unë selamu alikum me bohëm po këtë mbyllën teqet që jenë vesh me mërrit e vetë vesh kërë me thanë azitalia edhe din që thonë hajt imam Hysenin bohën me një fara hengen ndarsmave imam Hysenin kërbela edhe pin rakije e përmeni imam Hysenin kërbela ti duhet me vajtu ta po thonë shia, po ka të poli, ku këtë alia, okej, po azet alia, azet alia, ku kanë pes vakli, pëse s'po falisht i si azet alia, i momi senin kërë bëjla, dy rekat nga filet, të i fali, e me të, pas dhe piran, këtë jenë kanë pes vakli, se kënë përdor asë alkoholin, e kënë ujtë moralin, qëfar shëllir janë sëllë, se shëllir të pojton me najtë me uniform, rinjë me shorce, se pjo vjen zet ndjekin me shëshuj plajët kjo kërkoj shumë është një gabim të ndodhë që jenë të qmen njërzimi që janë të bo këta përthojnë kështu është odhë hesh këta kokën bi njërë në stokë shëllalja dhe kjo është një gabim shumë fatal të kënë kujdes të uniforma shëllirt ju mi rëgullu frizurët e medalë mindru kjerat po se ka shumë mërid ka shumë njerëz në Kosovë që ka nevoj me shku një ndimu me strehim edhe një munget që është shumë e madhe në Kosovë që është problemi ma kryesori që duhet me dit problemi është njerëzimi ka nevoj për shërim siri që janë të përdorë në Kosovë pse nuk unë me atë mundësit Allah që me kali unë edhe fri
tu është të ndodhë një krem